Përshëndetje në emrin e çmuar të Jezusit. Sot unë dua të ndaj me ju një mesazh që titullohet Afrojuni Perëndisë dhe ai do t'ju afrohet juve. Do lexojmë nga letra drejtuar kishës nga Jakobi, letra e Jakobit, kapitulli 4, vargu 8. Afrojuni tek Perëndia dhe ai do t'ju afrohet juve. Pastroni duart o mëkatar dhe pastroni zemrat o njerëz me dy mendje. Shkrimi i shenjtë, Biblia, na thot, afrohuni te Perëndia dhe ai do t'u afrohet juve. Shkrimi thot, afrohuni tek Perëndia. Kjo është vepër e vullnetit ton të lirë. Nëse duam që ta ndjejmë Perëndin afër, ne duhet t'i afrohemi atij. Dhe nëse i afrohemi atij, Perëndia do na afrohet ne. Perëndia rri aq larg sa ti dëshiron. Dhe Perëndia mund të vi aq afër sa ti dëshiron. Ai nuk e uzurpon vullnetin e njeriut. Nëse ti dëshiron t'i afrohesh Perëndisë, ai do t'afrohet ty. Ai respekton vullnetin dhe dëshirën tënde. Perëndia ka kërkuar gjithmonë që njeriu t'i afrohet atij. Dhe nëse ne i afrohemi Perëndisë, ai do të na afrohet ne. Sepse shkrimi thot qartë, afrohuni tek Perëndia, dhe kjo letër u drejtohet besimtarve. Jakobi shkruan kishës dhe thot afrohuni tek Perëndia dhe ai do t'u afrohet juve. Sa afër dëshiron ta ndjesh Perëndin në jetën tënde? Sa shumë dëshiron ta njohësh Perëndin, karakterin e tij, natyrën e tij? Atëherë fjala e tij na thot ta afrohemi tek Perëndia. Fjalë të urta kapitulli 8 vargu 17 na thot. Zoti këtu është duke thënë: unë i dua ata që më duan, dhe ata që më kërkojnë me kujdes, me gjenjë. Shkrimi thot që unë i dua ata që më duan, dhe ata që më kërkojnë me kujdes, me gjenjë. Konteksti është urtësia e Perëndisë. Kur ne duam Perëndin, kur ne duam drejtësinë e tij, kur ne duam gjërat e tij, kur ne duam Perëndin, atëherë ne do ta gjejmë atë. Isaia te kapitulli 45 vargu 15 thot: në të vërtet ti je një Perëndi që fshihesh, o Perëndi i Izraelit, o shpëtimtar. Tani shkrimi thot, ti je një Perëndi që fshihesh. Ai nuk fshihet që të largohet, por fshihet që të kërkohet dhe të gjendet. Kjo është natyra dhe karakteri i tij. Perëndia nuk vjen në jetën tënde në mënyrë të sforcuar. Ai vjen në mënyrë të sjellshme. Ai vjen në mënyrë të butë. Ai nuk vjen në mënyrë pushtuese. Ai nuk vjen në mënyrë uzurpuese. Ai vjen në një mënyrë që të bën ty ta duash atë. Kur ti e kërkon atë, atëherë ai do të vijë. Kur ti i bie mbrapa vullnetit të tij dhe personit të tij, atëherë ai do gjendet prej teje. Kur ti e kërkon Perëndin, Perëndia do të afrohet ty. Kur ti afrohesh Perëndisë, Perëndia do të afrohet ty. Tani ne do shikojmë disa pika në mesazhin e sotëm si t'i afrohemi Perëndisë. Tek Mateu kapitulli 15 vargu 8 ne lexojmë: ky popull më afrohet me gojë dhe më nderon me buzët, por zemra e tyre rri larg meje. Zoti është duke folur për popullin e tij dhe thotë ky popull më afrohet me gojë dhe më nderon me buzë, por zemra e tyre rri larg meje. A është e mundur që zemra e dikujt të jetë larg Zotit e megjithatë ai thot gjën e duhur? Ai flet gjën e duhur? Ka shumë njerëz që e njohin fjalën e Zotit dhe thonë gjën e duhur, rrethejnë gjën e duhur. Madje po të dëgjosh duke folur, duket sikur ka një kuptim të thellë të fjalës së Zotit të Perëndisë. Po është tjetër gjë t'i afrohesh Zotit me gojë dhe tjetër gjë domethënë t'i afrohesh Zotit me zemër. Normalisht ne do të themi gjën e duhur, por fjala e Zotit na tregon që populli i beslidhes i afrohej Zotit me gojë. Pra, thoshte gjën e duhur, por zemra e tyre, thot Zoti, rri larg meje. Ti mund të kesh një zemër që rri larg Zotit. Ti mund të jesh besimtar, e megjithatë mund të jesh i ftohtë. Mund të jesh i vakët, le ta themi. I vakët ndaj Zotit, ndaj pranisë së tij. Dëshira dhe pasioni yt për Perëndin kanë rënë. Perëndia dëshiron që zemra jonë gjithmonë të rri afër tij, sepse ata që e kërkojnë me kujdes Perëndin do ta gjejnë. Prandaj shkrimi thot afrojeni Perëndisë dhe si rezultat ai do t'ju afrohet juve. Nëse ti nuk i afrohesh Perëndisë,
Nëse ti nuk bën zgjedhjen e duhur, ti afrohesh Perëndisë çdo ditë duke kërkuar fytyrën e tij, duke kërkuar vullnetin e tij, duke kërkuar praninë e tij, atëherë ti nuk mund të presësh që Perëndia të afrohet ty. Ky nuk është një veprim në inat i Perëndisë, por Perëndia afrohet atyre që e kërkojnë. Perëndia gjendet nga ata që i bien mbrapa. Është shumë e rëndësishme ta kërkojmë Zotin me gjithë zemrën. Pra, shkrimi thotë, zemra atyre rri larg meje. Mënyra e parë ose mënyra se si ne afrohemi Zotit është afroju Zotit me zemrën tënde. Është me zemër që ne afrohemi Zotit. Zemra jonë ose njeriu i brendshëm, njeriu frymëror, njeriu që është brenda nesh, brenda fizikut tonë, i afrohet dhe kërkon Zotin. Pra me zemër ne afrohemi. Kur ne duam Zotin me gjithë zemër, kur ne duam të rrim afër me zemrën tonë. Ka shumë njerëz që thonë, po unë dua Zotin, dua t'i rri afër, po është tjetër gjë ta thuash me gojë, në tjetër gjë ta nënkuptosh këtë gjë me zemër. Patjetër që është e rëndësishme rrëfimi i asaj që themi, rrëfimi i besimit tonë, por ai rrëfim duhet të dalë nga zemra, duhet të dalë nga thellësia e zemrës. Afroju Zotit me zemër. Jeremia kapitulli 30 dhe vargu 21 thotë: Princi i tij do të jetë një prej tyre, dhe sundusi i tij do të dalë nga mesi i tyre. Unë do të bëj që ai të afrohet dhe ai do të vi afër meje. Vini re fjalët. Unë do të bëj që ai të afrohet dhe ai të vi afër meje. Kush pra do të përësishte zemrën e tij që të më afrohet, thot Zoti. Zoti, karakteri i tij, natyra e tij, është që njerëzit ta duan me qëllim që ai të afrohet. Nëse ti e ndjen tërheqjen e Zotit në zemrën tënde, të takon ty që të përgjigjesh. Patjetër Zoti është iniciatori, sepse Zoti thotë unë do të bëj që ai të afrohet dhe ai do vi afër meje. Pra ai do vi afër meje, është vepër vullneti i tij, por unë do të bëj, thotë Zoti. Pra Zoti ka tërheqjen. Zoti të tërheq në zemrën tënde, por ti je ai që i përgjigjesh. Zoti nuk detyron, ai fton. Zoti nuk detyron, ai vetëse fton. Ne na takon të përgjigjemi ftesës tij për t'u afruar. Dhe kjo bëhet me zemër. Kur ne kemi një zemër pas tij, që kërkon atë, që kërkon vullnetin e tij, atëherë të gjitha gjërat tjera shkojnë në vendin e duhur. Por ti mund të bësh gjën e duhur, madje mund të thuash edhe gjën e duhur, por ama zemra jote është e vakët. Zemra jote nuk dëshiron të afrohet Zotit, i afrohet me buzë. Por zemra është e ftohur. Është shumë e rëndësishme të ruajmë zemrën tonë. Bibla thotë ruaje zemrën tënde, sepse nga ajo dalin burimet e jetës. Fatkeqësisht, ne shohim besimtar që kanë dashur Zotin për një farë kohe, për një farë stine, për një farë periudhe, po për shkak të gjërave të jetës, për shkak të sfidave të jetës, të shqetësimeve të jetës e shumë gjëra tjera. Zemra tyre është ftohur dhe nuk po kërkon Zotin, nuk kërkon të afrohet Zotit. Kjo është një përpjekje e përditshme. Kjo nuk është diçka që e bëjmë në baza javore apo në baza mujore ose në baza vjetore. Është diçka që ne vazhdimisht e bëjmë me qëllim të afrohemi Zotit. Kur ti ke një dëshirë, kur ti je i jetur dhe i uritur, dhe vazhdimisht duke të kërkuar fytyrën e tij, vullnetin e tij, planin e tij për jetën tënde. Dëshiron të njohësh zemrën e tij, dëshiron të njohësh mendimet e fshehta të zemrës, ato gjëra që kanë të bëjnë me natyrën dhe karakterin e tij. Atëherë kjo do të thotë marrëdhënie, kjo do të thotë bashkësi, kjo do të thotë afrimitet me Zotin. Edhe ata që duan t'i afrohen Perëndisë, Perëndia do t'u afrohet atyre. A u ka ndodhur ndonjëherë që ju të njihni dikë dhe nuk doni t'i afroheni atij? Dhe si rezultat ai nuk u afrohet ju? Pse? Sepse zakonisht njerëzit që ne duam t'u afrohemi, zakonisht atyre njerëzve u japim shansin që t'na afrohen. Kështu është edhe me Zotin. Kur ne duhet t'i afrohemi atij, ai përgjigjet zemrës tonë, i përgjigjet kërkesës tonë, i përgjigjet dëshirës tonë dhe ai na afrohet. Por nuk duhet harrojmë që është në përgjegjësinë tonë. Zoti nuk do t'ia shfaq veten e tij atyre njerëzve që nuk duan t'ia dinë për të,
nuk do t'ja shfaqë në sensin ta zbuloj karakterin e tij, natyrën e tij, vullnetin e tij. Atyre njerëzve që e marrin lehtë ato. Për shembull, nëse ti merr lehtë një person, atëherë je duke dhënë mesazhin nga njëherë edhe të pa folur, që unë dua ty në distancë, nuk dua që të më afrohesh. Të njoh, por ama nuk duhet të më afrohesh. Shpeshherë besimtarët megjithëse e njohin Zotin, nuk futen në marrëdhënie të thellë, nuk futen në një bashkësi të thellë, në miqësi të thellë me Zotin, sepse zemra e tyre nganjëherë është e ftohur, zemra e tyre është lidhur pas gjërave tjera, zemra e tyre është lidhur pas, le ta themi, hobeve tjera në jetë. Dhe e shpenzojnë kohën e tyre, ëndrat e tyre, fokusin e tyre. Kjo nuk do të thotë që në këtë jetë ne nuk kemi gjëra që na pëlqejnë. Kjo nuk do të thotë që nuk merrim me ato gjëra legjitime të jetës, por kur Zoti është i pari, kur ne kërkojmë Zotin të parin dhe vazhdimisht qëllimi jon kryesor është i afrohemi atij, për ta njohur atë më mirë, për të njohur natyrën dhe karakterin e tij. Dhe ai është kaq i madh, ai është kaq i mirë, saqë në përjetësi ne do mësojmë gjëra se kush është ai. Do të mësojmë këto zbulesa, por për ata që e kërkojnë ato këtu në tokë, Perëndia ja u zbulon veten e tij. Ai është një Perëndi që e fsheh veten e tij, thotë shkrimi. Ai nuk e fsheh për ta mbajtur veten e tij larg nesh, ai e fsheh veten e tij që ne ta kërkojmë ato. Dhe ata që janë të etur, dhe ata që janë të uritur, do ta gjejnë. Ata që më kërkojnë me kujdes, ata do më gjejnë, thotë shkrimi. Prandaj është shumë e rëndësishme që t'i afrohemi Zotit me zemrën tonë, me ndjesitë e zemrës tonë, me dëshirat e zemrës tonë, me ëndrat e zemrës tonë, ne duhet t'i afrohemi Zotit. Dhe Zoti i afrohet atyre njerëzve, Zoti i afrohet atyre njerëzve që e kërkojnë atë me gjithë zemër. Ata që e kërkojnë me gjithë zemër, ata dhe do ta gjejnë. Madje shkrimi thot, unë do bëj, Zoti është duke folur, unë do të bëj, që ai të afrohet dhe ai do të vi afër meje. Pra janë shtytjet e frymës, janë tërheqjet e frymës shenjtë. Fryma e shenjtë ka shtytje shumë të sjellshme në zemrën tonë. Ai të tërheq ty në një mënyrë të ëmbël, në një mënyrë të sjellshme, në një mënyrë gentile, që ti afrohesh Zotit. Ai nuk do të bëjë ty. Djajt përdorin forcë. Djajt duan të uzurpojnë vullnetin e njeriu. Djajt duan të pushtojnë. Por Perëndia nuk pushton. Ke dëgjuar ndonjëherë në Bibël pushtim nga Perëndia? Ose pushtim angjëllor? Jo, ka pushtim djallëzor. Por jo pushtim nga Perëndia. Perëndia nuk pushton. Ai vjen me leje. Për shembull, si e pranuam shpëtimin? Si e pranuam Jezusin si Zotin dhe shpëtimtarin tonë? Ditën që u penduam nga jeta e vjetër dhe pranuam faljen dhe shpëtimin nga Zoti ynë Jezus Krisht, çfarë bëm? I tham Jezusit që eja në zemrën time, eja në jetën time, dhe kur bëm këtë gjë, ne u rigjeneruam, u rilindëm. Ne pranuam jetën e përjetshme, ne pranuam faljen e mëkateve, ne u lindëm në familjen e Perëndisë. Pra është vepër e vullnetit tonë. Dhe megjithëse Perëndia solli shpëtimin nëpërmjet birit të Jezus Krisht, ai nuk bëri asnjëri dhe nuk mund të bëjë asnjëri ta pranojë. Prandaj na thot ne shkoni në mbar botën dhe predikoni ungjillin. Kushdo që beson do të shpëtohet. Kushdo që nuk beson tashmë është i dënuar. Pse? Sepse është vendimi i çdo njeriu për ta pranuar ose mohuar atë. Dhe gjithë atyre që e pranuan, Bibla thotë u dha të pushtetin, të bëhen të drejtën, të bëhen fëmijë të Perëndisë. Nëse ti nuk do, atëherë Perëndia nuk do hyjë më zor. Nëse ti nuk e kërkon Perëndin, atëherë ai nuk do gjendet prej teje. Nëse ti nuk i afrohesh Perëndisë, atëherë ti do ta ndjesh atë larg. Dhe shumë e rëndësishme që në baza ditore ne të kërkojmë fytyrën e tij, ne të kërkojmë prezencën e tij, ne të kërkojmë fjalën e tij, sepse ne e duam dhe ata që e kërkojmë me kujdes, shkrimi thot, do ta gjejnë. Mënyra e dytë si ne afrohemi Perëndisë është afroju Perëndisë duke dëgjuar prej tij. Edhe një herë, afroju Perëndisë duke dëgjuar prej tij. Ligji për të rirë kapitulli 5 dhe vargu 27. Afrohu ti dhe dëgjoj të gjitha ato që Zoti Perëndia yt do të thotë. Dhe ne do ta dëgjojmë dhe do bëjmë ato që kërkon ai. Pra shikoni si fillon shkrimi. Afrohu ti dhe dëgjoj të gjitha ato që Zoti Perëndia yt do të thotë. Një nga mënyrat se si ne afrohemi Perëndisë,
sepse shkrimi thotë nëse afrohemi Perëndisë, ai na afrohet ne. Është afro për të dëgjuar. Çfarë ka Zoti për të thënë? Cili është vullneti i tij? A ka rëndësi fjala e tij për ty? A është e rëndësishme çfarë i thotë? Nëse po, atëherë ti je duke u afruar atij. Shpesh herë besimtarët duan të jetojnë jetën e tyre në mënyrë të pavarur. Nuk duan që askush të thotë që është mirë, që është gabim. Nuk duan që Perëndia të ndërhyjë në punët e tyre. Patjetër duan të besojnë tek Perëndia, duhet të jenë të sigurt për jetën e përjetshme, por ama nuk dëgjojnë atë çfarë Perëndia thotë. Sepse veshët e tyre janë ngurtësuara, veshët e tyre janë rënduar, nuk kanë një zemër të butë, nuk kanë një zemër të prekshme nga fryma e Perëndisë. Dhe kjo është me të vërtetë një vend i rrezikshëm për të qenë. Kjo është me të vërtetë një gjendje shumë e keqe për një besimtar, kur ai nuk është duke pritur nga Perëndia, kur ai vazhdimisht nuk është duke i drejtuar veshët e zemrës, sytë e zemrës ndaj Perëndisë. Bibla thot afrohuni dhe dëgjoni ato që Zoti Perëndia juaj do të thotë. Cili është arsyeja pse ne afrohemi atij dhe dëgjojmë? Shkrimi thot dhe do të bëjmë ato që kërkon ai. Qëllimi është për ta zbatuar në praktikë. Shkrimi thot nëse më doni, atëherë zbatoni urdhërimet e mia. Dikush që është i dhënë pa Zotit, dikush që i afrohet Zotit, atëherë ai është një dëgjues i mirë. Ai është një dëgjues i mirë dhe jo vetëm një dëgjues i mirë, por edhe bërës i asaj që dëgjon. Sepse Bibla thotë që të mos e mashtrojmë veten tonë. Që të mos jemi vetëm dëgjues harraq, që dëgjojmë të vërtetën, pastaj largohemi pa bërë të vërtetën. Por ai që është dëgjues dhe bërës i të vërtetës, Bibla thotë të jetë i lumtur, i suksesshëm në gjithë veprimtarinë e tij. Por nëse ti dëshiron të afrohesh Zotit, atëherë ti duhet të afrohesh atij për dëgjuar çfarë ai ka për të thënë për ty. Çfarë fjala e tij ka për të thënë, çfarë vullneti i tij ka për të treguar. Ti do të jesh i hapur për çdo gjë që vjen nga Zoti, për çdo inkurajim, për çdo nxitje, për çdo drejtim, madje edhe për qyrtimet e tij. Kur fjala e tij dëshiron që të rregullojë jetën tonë, të ndreqë jetën tonë, ti je i vullnetshëm, ti afrohesh Zotit për dëgjuar Zot çfarë ke për jetën time, çfarë je duke thënë për jetën time, për të kuptuar shtytjet e frymës, për të kuptuar nxitjet e frymës, për të kuptuar drejtimin ose udhëheqjen e frymës shajt, çfarë është duke të udhëzuar fryma e Perëndisë. Pra vazhdimisht je i dhënë pas fjalës së tij. Nuk mund të jetë një individ që i afrohet Zotit dhe të njëjtën kohë ku i afrohet fjalës së tij. Çfarë Bibla thotë, çfarë fryma e tij thotë. Të duash të afrohesh Zotit do thotë të afrohesh fjalës së tij. Të duash të afrohesh Zotit do thotë të afrohesh frymës së tij. Ti je i ndjeshëm ndaj drejtimit të tij. Ti je i ndjeshëm ndaj çdo gjëje që ai dëshiron të thotë. Dhe kjo çon ne tek pika e tretë. Pika e tretë është afroju për të shërbyer Zotit. Ezekieli kapitulli 44 do lexojmë vargun 15. Ezekieli kapitulli 44 vargu 15. Por priftërit, Levit, bitet Sadokut, që kanë treguar kujdes për shëjtoren time, kur bit e Izraelit u shmangen nga unë, ose u larguan nga unë, do të më afrohen për të më shërbyer, edhe do të qëndrojnë pranë meje për të ofruar dhjamin e gjakun, thot Zoti Zoti. Tani levitët ofronin, merreshin me ofrimet në Testamentin e Vjetër. Dhe parimi këtu, që shohim këtë varg, është do të më afrohen për të më shërbyer, edhe do të qëndrojnë pranë meje për të më ofruar dhjamin dhe gjakun, sipas rendit, sipas sistemit sakrificave që bëhet në Testamentin e Vjetër. Tani ne në Testamentin e Ri ne jemi priftëri mbretërore. Ofertat tona kanë një natyrë tjetër, kanë një natyrë frymërore. Ofertat tona kanë si besimtar nuk janë e të njëjtës natyrë si ofertat që priftërit, si levitët, domethënë ofrojnë në Testamentin e Vjetër. Por parimi që ne shohim është i qartë si për Testamentin e Vjetër, ashtu edhe për Testamentin e Ri. Ne i afrohemi Perëndisë për të shërbyer. Afroju Zotit duke i shërbyer atij. Kur dëshiron ti afrohesh dikujt, atëherë ti i shërben atij. Je aty për të parë që vullneti i tij po plotësohet. Je aty në të natyrshmen, kur dëshiron ti afrohesh një individi, ti do t'ia dish çfarë i thot. Ti do t'ia dish si ai ndihet. Kur ti afrohesh një individi, ti i shërben atij individi. Nëse ne duam ti afrohemi Perëndisë, atëherë ne duhet të shërbejmë Perëndisë. Njerëzit që nuk i shërbejnë Perëndisë
janë duke thënë mesazhin e pafolur që Zot unë të dua larg. Jam besimtar, besoj që ti më ke shpëtuar nga ferri, nga dënimi i përjetshëm, por ama kaq dua që ti të ofrohesh. Njerëzit që duan t'i afrohen Perëndisë marrin përgjegjësitë e shërbesës. A je duke shërbyer Zotit? Nuk je patjetër pse të kesh një titull shërbese në një kishë lokale, gjithsecili për çdo besimtar është thirrur të shërbejë Zotit. A je duke shërbyer atij? A je duke ndjek vullnetin e tij dhe planin e tij në jetën tënde? Kjo është shumë e rëndësishme. Mënyra si afrohesh Zotit është duke i shërbyer atij. Pyet atë, Zot, çfarë dëshiron të bëj për ty? Sepse një individ që afrohet Zotit dëshiron që t'i pëlqejë atij, është vazhdimisht duke kërkuar vullnetin e tij, vazhdimisht duke kërkuar planin e tij, edhe është një bërës i planit të Zotit. Jo vetëm dikush që e dëgjon planin e Zotit, por dikush që është një bërës i vullnetit dhe planit të Zotit. Është dikush që nuk është krenar, është dikush që pavarësisht çfarë ka për të shërbyer, ai është i gatshëm të shërbej, mjafton që të sjell gëzim zotërisë të tij, Zotit të tij, shpëtimtarit të tij, mjeshtrit të tij. Ne si besimtar duhet gjejmë gëzim tek gjërat e vogla, tek shërbimet e vogla që ne i bëjmë në emër të Zotit. Çdo gjë që ta bëjmë, Bibla thot, në fjalë dhe në vepër, ta bëjmë në emër të Zotit tonë Jezus Krisht. Pra, mënyra se si afrohesh Zotit është duke i shërbyer Zotit. Nuk mund të jetë një besimtar që dëshiron t'i afrohet Zotit e në njëjtën kohë nuk është duke i shërbyer Zotit. Nuk shkojnë me njëra tjetrën. Sepse Bibla thot, do të më afrohen për të më shërbyer dhe do të qëndrojnë pranë meje për të më ofruar dhjamin dhe gjakun, thot, për priftërinë e Levit. Pra shumë e rëndësishme që në kohën e sotme, në kohën tonë, si besimtarë të Testamentit të Ri, si priftëri mbretërore, ne t'i ofrojmë Zotit më të mirën tonë e t'i afrohemi Zotit duke i shërbyer atij. Afrohu Zotit duke i shërbyer atij. Dhe tani kjo na çon tek pika e 4 dhe e fundit. Pika e 4 është afrohu për t'i ofruar Zotit flijime. Afrohu për t'i ofruar Zotit flijime. Hebrejt kapitulli 9 vargu 27. Sepse ligji, bëhet fjalë për ligjin e Mojsiut, duke pasur hijen e të mirave që kishin për të ardhur dhe jo figurën e vetë gjërave. Tani jemi në Testamentin e Ri, është figura e vetë gjërave, por në Testamentin e Vjetër, ligji kishte hijen e të mirave që kishin për të ardhur. Dhe thot, ligji nuk mundet kur ta bëjë të përkryer ata që i afrohen Perëndisë me anë të njëjtat flijime që ofrohen vazhdimisht vit për vit. Pra na tregon konteksti, na tregon që ligji nuk mund ta bënte të përkryer ata që i afrohen Perëndisë me anë të flijimeve. Në Testamentin e Vjetër njerëzit i afroheshin Perëndisë për të qenë afër Perëndisë me anë të flijimeve, sipas ligjit Mojsiut. Në Testamentin e Vjetër është për shkak të gjakut të Jezusit, për shkak të sakrificës së tij, që ne mund t'i afrohemi Perëndisë. Dhe ne mund të dalim në guxim përpara afronit të hirit. Ne mund të shkojmë përpara Perëndisë për shkak sepse jemi drejtësuar me anë të Jezus Krishtit. Gjaku i tij është i derdhur dhe mund të hyjmë në prezencën e Perëndisë si bija, sepse ai na afroi me anë të Jezus Krishtit. Por parimi që dua të theksoj këtu është afrohu tek Zoti për t'i ofruar atij flijime ose ndryshe sakrifica. Kur ti dëshiron t'i afrohesh dikujt, ti i ofron atij më të mirën tënde. Ti jep më të mirën tënde për atë individ. Ti jep shërbimin tënd më të mirë. Ti jep ofertën tënde më të mirë. Ti jep flijimin tënd, sakrificën tënde më të mirë. Nëse dëshiron ti afrohesh Zotit më afër, atëherë janë disa gjëra që ti duhet i sakrifikosh. Tanë normalisht që ne duhet t'i gëzojmë gjërat e jetës sepse Perëndia na e ka dhënë gjërat e jetës. Por shpesh herë kur gjërat e jetës dalin në plan të parë dhe Perëndia del në plan të dytë, atëherë ne jemi duke i thënë Perëndisë që rrin distancë Perëndi, mos u afro. Shpesh herë janë disa gjëra që duhet i presim që t'i afrohemi Perëndisë. Janë disa për shembull koha e tepërt që kalojmë me disa gjëra. Nuk jam këtu për të thënë që ne duhet bëjmë të jetojmë një jetë të mbyllur, të izoluar, një jetë askete dhe një jetë manastiri.
Por jam këtu për të thonë që të gjitha gjërat që ne duhet të bëjmë, duhet të kenë plan të dytë, të tretë, të katërt, në plan të parë duhet të jetë Perëndia. Pra ai duhet të ketë kohën më të mirë, pjesën më të mirë të kohës, pjesën më të mirë të gjitha gjërave që ne kemi, pjesën më të mirë të ardhurave tona, pjesën e parë dhe më të mirë të ardhurave tona financiare, materiale, pjesën e kohës tonë duhet të ketë vendin numër 1 në zemrën tonë. Perëndia kërkon që ai të jetë i pari në jetën tonë dhe ne të jemi të gatshëm për të ofruar, për të flijuar çdo gjë që ai kërkon, çdo gjë që ai të thotë. Kur ti je një individ që sakrifikon për Perëndinë, që flijon për Perëndinë, që merr kohë nga koha jote, merr gjërat që ti ke dhe afron Perëndisë, i afron atij në shërbimin e tij, për të qëndruar atij më afër. Atëherë kjo e ndron Perëndinë. Dhe kur një individ bën përpjekje të vazhdueshme për t'u afruar Zotit, ai ta ndjej Perëndinë më afër, Perëndia do afrohet. Kur dikush dëshiron ta njohë Perëndinë më mirë, atëherë Perëndia i përgjigjet atij individi, duke ia treguar, duke ia shfaqur veten e tij, duke ia shpallur vullnetin e tij. Është shumë e rëndësishme. Pra, afrohuni tek Perëndia dhe ai do t'ju afrohet juve. Paqja e Zotit qofshin mbi secilin prej jush.